Festat e këtij fundviti e gjejnë në një situatë mjerueshme familjen e Luan Musakut në qytetin Qerre të bashkisë Lushnje. Krye familjari Luan Musaku prej 10 vitesh vuan nga një sëmundje rënde pashrueshme, gangrenë në fytyrë e cila përparon çdo ditë, por për etik, pamjen e tij nuk po e shfaqim. Kjo familje prej 4 antarësh ushqehet vetëm me një ndim ekonomike prej 9.000 lekësh të reja në muaj, dhe çfarë mund të nxjerr duke punuar nga shoqja Lumja në bujësi, sepse dy fëmijët janë të mitur. Banesa e ndërtuar dekada më parë ishte pothuajse e rënuar dhe shirat e fundit e shkatruan plotësisht. E shoqja e Luanit, Lume Musaku, kërkon ndihmë. Ka vajtur lutje te kryetaria, disa herë nuk më ka ndihmuar. Nuk kam ndihmë, që kush ka mundësi të më ndihmojë? S'kam ç'të bëj, jam zërë u bërëdhon e pa, se burën e kam smurës mle të dalë, asë ndejës ndej, jam blokur, që kështu s'bëj do të punë, s'kim ç'të bëj. Edhe fqinjës shprehen se kanë kërkuar ndihmë pranë njësisë vendore të bashkisë Lushnje, por deri më tani asgjë nuk është ofruar. Ndihmë nuk i ka dhënë njëri deri më sot e ti, vetëm 90.000 lekë dietar që ka 4-5 frymë për dëshirë, ai nuk ka kushije sot për sot. Vetëm neve kemi marrë nismë si fshat. Kemi shtullun 5 lek për të bërë një qati, kam edhe listat e fshatarve këtu, që kanë kontribuar, kush 2.000, kush 10.000, kush... Që kanë arta shok këtu, kjo nuk ka buk të haj. Burin e 4 shtriti nuk del për bën 10 vjet, a i doroje prapa, nuk i shikon do të në sy, dhe më dhenë, 2.000 i ka të vegjel. Në këto kushte, banorët e fshatit Qerre të vjetër kanë kontribuar me vlera monetare si pas mundësive duke riparuar qatin dhe rivendosur sistemin e ndryqimit, pasi për orendi brënda nuk bëhet fjalë. Në prag të festave të fundvitit, apeli banorëve të fshatit dhe familjarëve është për solidaritet, jo vetëm autoriteteve shtetërore, por edhe individëve që kanë mundësi, pasi përveç rrobave të trupit, kjo familje nuk ka asgjë tjetër.